الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kemi një grup temash të reja të cilat kanë të bëjnë me të shtimën dhe hapjen e gojës nga plogështia, nga përgjumja. Dhe kryesisht më tepër trajtohet të shtima. Dhe hadithi i parë që sjell autori, apo tema e parë, bab al-utas. Tema thot të shtimja e të shtira, apo një lyqë të shtim. Për cilën e Abu Huraira, radiallahu ta'ala anhu, se profeti alaihi salatu salam ka thënë, inna Allahe yuhibbu al-utas, wa yakrahu at-tathau, fa idha atasa, fa hamida Allahe, فَحَقٌ عَلَى كُلِّ مُسْلِمٍ سَمِعَهُ أَنْ يُشَمِّتَهُ وَأَمَّا التَّثَاؤُبُ فَإِنَّمَا هُوَ مِنَ الشَّيْطَانِ فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ فَإِذَا قَالَ هَا ضَحِكَ مِنْهُ الشَّيْطَانُ Thot profeti jon alayhi salatu wasalam, Allahu e doh të shtimën. Allahu e doh të shtimën dhe e urren hapjen e gojës, pra që është nga përgjumja. Grumësitin e urren. Prandaj, kur dikush të shtin, letë falenderoj Allah, pra duke thënë, Alhamdulillah. Dhe është detyrë për çdo musliman që e dëgjon atë që të lutet për të, pra që dëgjon personin që të shtiu të falenderoj Allah, është detyrë që të bëj dua për të. Se çfarë duaje do të vijë nga hadithet e reja që do të marrim. Ndërsa grumësitja është nga shejtani. Grumësitja është nga shejtani. Prandaj le ta pengoj atë sa të ketë mundësi. Ta pengoj grumësitjen sa të ketë mundësi, sepse kur ai thot ha, pra në grumësitja që hapgojnë, shynofullën e ti dhe në dherat e zëri, shejtani qesh me të. Palët, pra, me njëri u kërmer një pamje të tjilë. Së pari në këtë hadith bëhet fjalë për dy fenomene të çuditshme që i ndodhin njëriut, të shtima dhe grumësitja. Të parën, Allahu subhanahu wa ta'ala e pëlqen, e do. Dhe në porositin e me anë të dërguarit të ti që pas të shtimës ta falenderojmë Zotin tonë. Kjo për faktin se të shtima është mirësi. Ndryshe nga njërësit të cilët e konsiderojnë si ditë shtatë të keqe, në realitet të shtima është mirësi nga Allahu. Dhe mirësia ka zbuluar dobi të mëdha për trupin e njeriut kur të shtin. Kështu që kur njeriut të shtin, thot, trupi i ti qirohet nga mira, pikla të vogla, mikroskopike, infektuese. Funda dhe sinuset, zgabra hundës pastrohet, rigjenerohet, dhe bëhet më aktive hunda pas të shtimës dhe më aftë për të ndjerë aroma që nuk i ndjente për para të shtimës. Dhe të shtima të regon shëndetë, të regon që kjo trup është i shëndetëshëm. Pra, fakti që kjo trup ka aftësin të shti, të regon që është i shëndetëshëm. Por të shtu më antë të shtimës pastrohet trupi nga pluhurat, nga mikrobet, bakteret, viruset e ndryshme që janë thithur në përmjet ajri. Dhe e kundër ta është po ta pengosh të shtimën. Nuk duhet ta pengosh, është e dëmshme, nga anë shëndetësore është e dëmshme. Pra ta frenosh atë. Sepse kjo sjell probleme me diafragmën.
Kjo mund të çojë në plasje të kapilarëve të syrit. Mund të çojë në plasje të enëve të gjakut në trup e të tjera dëme. Dhe ndryshe nga njerëzit e xahilijetit që e konsideronin të shtimën të keqe, në islam me na u tregua që të shtima është mirësi nga Allahu dhe për këtë duhet ta falenderojmë Allahun e lartësuar. Prandaj profeti alayhi salatu sallam na porosit që pas të shtimës të themi alhamdulillah dhe se Allahu e do. Sepse të shtima ndër të tjera, ndër dobit e tjera që përmendëm, është se i jep njeriu edhe energji për shtim, për të qenë më aktiv, më energjik në adhurimet ndaj Zotit të tij. Do të veshëre disa njerëz të cilët kur të shtin, shajn veten e tyre. Dreqi thonë. Dhe nëse kjo të shtim përsëritet, e shton dozën e mallkimit dhe të sharrës së vetes. Apo disa të tjerë thonë shëndet kur të shtin tjetri. Këto janë nga zakonet e xahilijetit që kanë qenë që përpara islamit, siç e përmend Ibnul Qayyim, Allahu mëshiroft në një nga librat e tij, Miftah Dari Saada, çelësi banesës së lumturisë. Në fund të librit të tij thotë, flet për të shtimin dhe thotë se nga zakonet e xahilijetit ishte që kur dikush të shtinte, e konsideronin si diçka të keqe, të mangët dhe i uronin shëndet. I uronin atij shëndet. Pra dhe muslimani, mund të thot tjetrit shëndet. Dhe as vetë së di. Por si gjithë ta marim, falenderon Allahu e lartësuar. Dhe në momentin që personi që të shtiu e falenderon Allahu, tha profeti alayhi salatu wasalam, është detyrë për çdo musliman që e dëgjoj filanin të falenderoj Allahu kur të shtiu, që të lutet për të. Që të lutet për personin që falenderoj Allahun pas të shtimës së tij. Dërsa për sa i përket gromësitjes, hapjes së gojës nga plotështia, përgjumja e tjerë, kjo është nga shejtani, tha profeti alayhi salatu wasalam. Sepse një fenomen i tillë ndodh tek njeriu kur trupi i tij është i plotësh. Ose kur është njëri dëmbel, apo kur ha shumë, përbështohet trupi dhe fillon dhe hapet groja. Çfarë duhet bëjë muslimani? Ta pengroj, tha profeti alayhi salatu wasalam, sa të ketë mundësi. Pra ta frenoj. Dhe nësë nuk mundet, thonë dietarët, atëherë të vendosë dorën para. Sepse vjen të sahihu ma muslimi që shejtani hynë kur e lërë grojën hapur. Dhe nuk vendos as dorën para, hyn në rrojën e tij. Kur njeriu pra gromësinë dhe e mban rrojën hapur dhe asur të mbulon me dorën e tij, atëherë shejtani hyn. Ndërsa ndërta di tregon që shejtani qesh, pra tallet me këtë njerëz që merr të pamje jo të rregull, pra shqyrja nofullës, hapja e madhe e gojës dhe lëshimi një zëri. Pra është një pamje që shejtani do të shojë të njëriu, por Allahu e urren këtë gjë. Pra ne profeti alayhi salatu wasalam na porositi ne që ta pengrojmë gromësitjen, ndryshe nga të shtima. Dhe ndër të tjera, ky hadith tregon edhe për dy cilësi të Allahut, dashuria dhe urrejtja. Pra Allahu i do disa gjëra dhe i urren disa të tjera. Në rastin konkret, e do të shtimën, e pëlqen të robi i tij të shtimën, sepse është mirësi që ja dha robit të tij. Dhe besimtari duhet ta shohë të shtimën si mirësi. Nuk po flasim këtu për atë të shtim që vjen si pasojë sëmundjes që mund të kesh. Kjo do të jetë temë më vete, do të përmendet kjo gjë. Dhe tema radhës, që se dhe autori thotë, ma je kulli dhe atas, qëfar duhet të thotë kur të shtinë? Mësuam që duhet falenderoj Allah, por a ka një mënyrë, një tëtës, se si falenderojt Allah pas të shtimës, për cilët nga Ebu Hurera, radi Allah të aranu, se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, i dhe atas e fen je kulli, elhamdulillah,
Fe idha qal fel jekull lehu akhuhu au sahibuhu jarhamu ka Allah. Fe idha qal lehu jarhamu ka Allah fel jekull jehdi ka Allah wa yuslih balak. Thot profeti alayhi salatu wassalam, kur njeriu të shtin le të thot elhamdulillah. Pra falënderimi takon vetëm Allahut. Në mënyrë më të bukur, më të plot, për sosur i takon Allahut. Dhe ne falënderojmë Allahun Azza wa Jall për emrat e tij të bukur, për cilësitë e tij të përsosura, për gjykimet e tij të mira dhe të drejta. E falenderojmë Allahun subhanu ta'ala me dashuri dhe madhështi për të. Pra, është një lavdërim, ndërse të tjera është dhe një lavdërim. Ndryshe në një falenderim që mund t'a bëjmë njërëzit. Është i veçantë dhe ndryshe falenderimi që bë për Allahun e lartësuar. Dhe kur ky njeri i thotë elhamdulillah, tha profeti alayhi salatu wasalam, shoku i tij let i thotë yarhamu ka Allah. Pra të shiu dikush nga në këtu dhe tha, elhamdulillah, e dëgjuam dhe i themi, jarhamu ka Allah. Dërsa personi që të shiu, kur dëgjon tjetrin që i thot, jarhamu ka Allah, i thehet me dua dhe i thot, jehdi ka Allah, o ju slih, balek, Allah të udhëzoft dhe të përmirsoft që është jenë të. Pra, kuptimi të udhëzoft, jo se ti je i humbur, por gjithmonë muslimani ka nevoj për udhëzim akoma dhe më shumë. Ihdina siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë. A nuk jemi në rrugën e drejtë në Islam, patjetër që jemi, pse e themi? Sepse ka udhëzim për mbi udhëzim. Dhe Allah të përmirësoft çështjet, çështjen e dynjas dhe çështjen e ahiretit, pra të tëra çështjet është kuptimi. Dhe këtu del në pa një nga dobit fetare të të shtimës. Përmendë më parë dobit shëndetësore. Por ja dhe dobit fetare, cilat janë? Sepse të shtima bëhet sebeb që muslimanët të shkëmbejnë dua ndërmjet tyre. Dhe lutja për njëri tjetrin është nga kërkesat dhe domethënjet e vëllazërisë së vërtet ndërmjet muslimanëve. Pra shini kjo të shtim që ndoshta nuk i kushtojmë shumë rëndësi, por së pari Allahu e do. Së dyti trupi jon fiton dobi të mëdha shëndetësore, mirësi e madhe nga Allahu. Prandaj themi elhamdulillah, por ndikon edhe në vëllazërinë ndërmjet muslimanëve. Pra kur i uroj njëri tjetrit të mirën, duke ju drejtuar me dua Allahut për njëri tjetrin. Dhe sjellë autori më pas të shmietul atis, duaja për njëri unë që të shti. Sjellë nga ibn Abdullah ibn Mes'ud, se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, arba'un lil muslimi ala al muslim, ja'uduhu idha marid, o jeshëduhu idha mat, o ju gjibuhu idha dëa, o ju shemmituhu idha atas. Katër gjëra muslimani i ka detyr ndaj muslimani tjetër. Pra muslimanët ja kanë detyr njëri tjetërit, detyrim njëri tjetërit. Dhe i përmend këto katër gjëra profeti alayhi salatu wasalam. Ta vizitoj kur ai është i sëmurë, dhe kemi marë kapitull të veçantë për sëmundjen. Ti përcjellë atij xhenazë, të ta shoqëroj atë kur ai vdes, pra kuptimi është shoqërimi i xhenazës dhe pjesëmarrja në varrimin e tij. Me qëllim falja e xhenazës, duaja për të, dhe ti përgjigjet ftesës së tij kur ai të fton. Thon dietar se saktë është kur janë ftesa që kanë sebepe të forta, si që mund të jetë dasma, tëftan, i përgjigjesh ftesës e ti, pra është dasma e pastër, pa harame në të, i përgjigjesh ftesës e ti, dhe nuk bënd të refuzosh, sepse kjo gjë çfarë sjell, sjell pakënaqësi dhe hatërmbetje ndërmjet muslimanëve, apo ndërmjet të afërmve me njëri tjetrin.
Por nëse ja ftesa pa ndonjë sebeb, siç mund të jetë thjesht nga dëshira, nga dashuria që ka për ty, të fton për një drekë apo për një darë, nuk është obligim t'i përgjigjesh. Por normalisht gjithmonë më e mirë është t'i përgjigjesh me qëllim që të mos lindi pakënaqësi dhe hatërmbetje ndërmjet muslimanëve, jo vetëm kaq, por edhe veprimet e tilla i forcojnë marrëdhëniet ndërmjet muslimanëve. O yashab mituhu idha atas, dhe të lutet për të kur ai të shtin. Pra kur dikush, kur vllai musliman të shtin, detyrë për vllain tjetër musliman është që të lutet për të. Cili është kuptimi këtu me lutjen për të? Pra kur ai thotë alhamdulillah, ti i thosh yarhamukallah. Allahu të mëshiroft, është kuptimi. Pra Allahu të mëshiroft. Ndërsa në hadithin e radhës në Al-Bara ibn Azib thotë, na urdhëroi në profeti alayhi salatu wasallam për 7 gjëra dhe na ndaloi nga 7 gjëra të tjera. Na urdhëroi në përmend 7 gjëra që urdhëroi profeti alayhi salatu wasallam. Na urdhëroi në për vizitën e të sëmurit, për pasimin e xhenazës, për lutjen e për personin që të shtin, për përmbushjen e betimit që bën dikush, për ndihmën ndaj njeriu të lënduar, të dëmtuar, pra që i bëhet padrejtësi, është detyrë ta ndihmosh, për përhapjen e selamit, kuptimi është shtimi i përshëndetjes me selam, përshëndetja në mënyrë vazhdueshme me selam, përgjigja e ftesës, dhe na ndalojnë nga 7 gjëra unazat e floririt. Dhe kjo është e veçantë për meshkujt, ndalesa është për meshkujt dhe jo për femrat, siç vjen në hadithe të tjera të profetit alayhis salam. Nga enët e argjendit, ngrënia në enët e argjendit, ashtu si dhe të floririt, siç vjen në hadithe të tjera. Haram ndalohet për si për meshkujt dhe për femrat, për muslimanët që të hanë në enë floririt dhe enë argjendi. Na ndalojnë nga me jathir. Me jathir është si një shtroj që vihej mbi pjesën, mbi shpinën e kafshës që qëndron ulur njeriu. Dhe ajo mund të jetë nga mëndashi, por ndonjëherë bëhet edhe me materialet të tjera. Ndalojnë profetit alayhis salam. Ndalojnë nga el-kasije. El-kasije dhe dhe existojnë sot apo jo, por bëhet fjalë për një lloj robe të përzier me pambuk dhe mëndafsh. Të përzier me pambuk dhe mëndafsh. Ndalojnë nga istibrak wa dibaj. Të dyja këto janë nga llojet më të mira të mëndafshit. Nga llojet më të mira të mëndafshit. Dhe nga al-harir, dhe nga mëndafshi, qoftë mëndafshi i thjeshtë. Tu bëhet fjalë për mëndafshin origjinal, vëllezër, që del nga krimbi, jo për atë që është industrial, sepse ai nuk është mëndafsh, pavarësisht se i vjen emri mëndafsh, Emri në gjykimet fetare për në feja, gjykimet fetare për diçka halal apo haram, nuk është pikënisja emri, por përbërja e lëndës. Përbërja e lëndës. Pra ata mund të thonë se pas nesër mund të thonë edhe leshit mëndafsh. Çfarë do themi? Është haram? Jo. Sepse ndryshon përbërja. Qëllimi me mëndafshin është ai lëndë që del nga krimbi i mëndafshit. Dhe jo, edhe ky është shumë i shtrenjtë normalisht. Dhe jo mëndafshi industrial, sepse mund të qëllosh nëse pas nesë blen një pal rroba, një pal çorape e tjera dhe thotë etiketa kaq përqind mëndafsh. Dije se mëndafshi nuk shitet në dyqane të zakonshme, mëndafshi origjinal. Në shumë shtrenjtë. Merre, blije, përdore pa merak, sepse nuk është mëndafshi i ndaluar për meshkujt në pe, sepse lejohet për femrat. Pra në këtë hadith tregohet se nga detyrimet që ka muslimani ndaj muslimanit është se kur e dëgjon vëllai musliman që të shtin dhe thot elhamdulillah, ky të bëj dua për të duke thënë yarhamukallah. Allahu të mëshiroft.
Pra nuk duhet ta neglizhojmë këtë gjë. Hadithi i radhës nga Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu thot se profeti alayhi salatu wasallam ka thënë haqqul muslim ala al muslim sit, detyrimet e muslimanit ndaj muslimanit janë 6. I than, cilat janë ato i dërguar i Allahut? Tha profeti alayhi salatu wasallam, idha laqitahu fasallim alayhi wa idha da'aka fa'ajibhu wa idha stansahak fansah lahu wa idha atasa fahamid Allah fashammithu wa idha marida ta'uduhu wa idha mata fattabihu. Pra tha janë 6 detyrimet e muslimanit ndaj muslimanit, kur pyet se cilat janë ato, tha profeti alayhi salatu wassalam, kur ta takosh ta përshëndesësh me selam, i thuash selam aleikum, ta përshëndesësh me selam. Kur të fton ti përgjigjesh ftesës së tij, kur të kërkon këshill, mendim, t'ia japësh këshillin. Kur ai të shtin dhe falenderon Allahu, pra thot alhamdulillah, të bësh dua për të, pra të thuash yerhamuka Allah. Kur ai sëmuret ta vizitosh atë, dhe kur ai vdes ta përcjellësh xhenazën e tij. Dhe kjo hadith është i qartë, sepse si hadithet e mëparshme. Tema radhës, bab men semi'a al-atasa yaqul alhamdulillah. Ai si dëgjon të shtim fjalën alhamdulillah nga dikush që të shtiu. Ai i cili dëgjon të thuhet falenderohet Allah me alhamdulillah nga ai që të shtiu. Dhe sjell autori Allah më shiroft një u thot kejfijetu të shmijeti men semi alata se si duhet të lutet aji që dëgjon personi që të shtin, pra të shtiu aja si duhet të lutet për të bëja. Dhe sjellën e Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah fa idha qala alhamdulillah falyaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamuka Allah walyaqul huwa yahdikum Allah wa yuslih balakum. Profeti alayhi salatu wassalam ka thënë se dikush nga ju të shtin le të thotë alhamdulillah. Dhe kur ai të thot alhamdulillah, tjetri, shoku i tij apo vëllai i tij në fe, le t'i thot yerhamuka Allah. Dhe ai, pra personi që të shtiu, t'i thot yahdikum Allah o yusli balakum, Allah ju mëzof dhe përmirësof çështjen tuaj. Dhe e morëm pak më parë këtë hadith. Hadithi i radhës në të njëjtën temë, nga Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi i parë që përmendëm. Pra që Allah do të shtimin e urën grëmsinën e tjerë. Pra ndaj, për efekt kohë, kalojmë të hadithi i radhës nga Abu Huraira, radhiyallahu ta'ala anhu, thot, po qëndronim ulur bashkë me profetin alayhi salatu wassalam. Pra ishin duke qëndruar me profetin alayhi salatu wassalam, dhe një person të shtiu dhe falenderoj Allah, pra tha alhamdulillah. Profeti alayhi salatu wassalam i tha, yerhamuka Allah, Allah të më shiroft. Më pas të shtiu një tjetër, kur nuk tha gjë, nuk u dëgjua të thot gjë, ky tjetri. Pra nuk tha gjë, alhamdulillah. Dhe profeti alayhis salam nuk i tha atij asgjë. Ai tha, o i dërguari i Allahut, ti ja ktheve të parit. Pra kur i tha alhamdulillah, i thej yerhamuka Allah, dhe nuk po marrën mua, nuk po më thua gjë mua, pra nuk po bën dhërtë dua për mua. Kërkon të duan e profetit alayhi salatu wassalam. I tha profeti alayhi salatu wassalam, innahu hamid Allah wa sakatta. Ai falenderoi Allah, ndërsa ti heshte. Kjo, si çdo vite tema e radhës, tregon se nëse dikush ka në të shtin dhe nuk e dëgjojmë të thotë alhamdulillah, nuk ligjësohet për ne që t'i themi yarhamuka Allah. Ky është sunneti. Pra, të shtiu vllai musliman, nuk i dëgjuam të thotë alhamdulillah. E ka thënë me veten e tij në vetvete, apo s'e ka thënë fare, nëse dëgjuam.
Dhe si rëdhoj, nuk ligjësot, sepse profeti Alisam çfarë tha për atë që të shtin, të thot, elhamdulillah. Dhe fjala të thot me z, pra që dëgjohet nga ai që është pranë ti. Po them që të bërtasim me të madh, ëh? Por nga ai që është pranë ti e thot me z. Prandaj personi i parë tha dhe bëri dua për të profeti Alisam. I dyti nuk tha gjë, nuk u dëgjua të thotë gjë. Prandaj profeti Alayhis salam nuk ia thell me dua. Si sot autori në temën e radhës thotë idha lam yahmidillah la yushammat. Nëse nuk e falenderon Allahu, nuk bëhet dua për të. Nuk ligjësohet të bësh dua për të. Dhe sjell hadithin e parë nga Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thotë se dy persona të shtin në pranë prezencë të Profetit Alayhi Salatu Salam, dhe për njërin për tyre bëri dua Profeti Alayhi Salatu Salam, pra i tha Jarhamukallah, ndërsa për tjetëri nuk bëri dua, dhe i tha oj dërguari Allahut, bërë dua për të dhe nuk për bën dua për mua, pra the për të Jarhamukallah u lutë dhe nuk për bën të lutje dhe për mua. Profeti Alayhi Salam i tha inna hadha hamidallah o lem tahmedhu, ty e falenderoj Allah, ndërsa ti nuk e falenderove atë. Prandaj, edhe nuk ju thyë me dua profeti alayhi salatu wassalam. Gjithashtu për cilën nga Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thotë se dy persona po qëndronin ulur tek profeti alayhi salatu wassalam, dhe njëri prej tyre ishte si më i fisëm se tjetri, pra kishte ndoshta prej ardhje më të fisme se tjetri apo pozitë më të lartë se tjetri, nga ata të dy që po qëndronin me profetin alayhi salatu wassalam. Dhe thotë se ky që ishte i fisëm të shtiu dhe nuk falenderoi Allahun dhe nuk u bë dua për të. Më pas të shtiu edhe tjetri, pra që ishte njëri i thjesht, dhe falenderoj Allahum, dhe bëri dua për të profeti alayhi salatu wassalam. Kër e par të gjë, këj fismi, tha, oj dërguari Allahut, edhe unë të shtiva në prezencën tënde dhe nuk bëri dua për mua, pra nuk the dhe për mua, erhamuk Allah. Ndërsa, tjetri të shtiu dhe ti bëri dua për të, profeti alayhi salatu wassalam, tha inna hadha, pra dhekar Allahe fe dhekartu, wa ente nesit Allahe fe nesituk. Ky, pra tjetri, përmendi Allahum, pra tha alhamdulillah, dhe unë e përmenda Allahum, duke thë, jarhamuk Allah. Pra më kujtoj Allahum, dhe unë ja kujtova ati Allahum, ndërsa ti e harrove Allahum, dhe unë të harrova ty. Pra ti harrove të falenderosh Allahun për të mirësi, dhe unë të harrova ty, pra në kuptimin, nuk bëra dua për ty. Thonë dietarët, pra kjo konsiderohet harres e Allahut, kur nuk e falenderon Allahun për të mirësi. Konsiderohet harres. Çfarë mund të mendosh, thonë, për ata njerëz të cilët janë të mbuluar nga mirësia e Allahut dhe largojnë të tyre nuk dalë një herë, alhamdulillah. Pra në qëfar harrese të madhe të Allahut janë ata. Dhe me këtë gjë i kam bërë dëm vetëm vetë së tyre. Sepse Allah subhanu ta'ala nuk ka nevojë ta kujtojë njerëzit. Nuk i bën dobi asgjë aty kujtimi i njerëzve. Dhe as nuk i bën dëm aty asgjë harresa e njerëzve. Ai është i përsosur. Absolut. Madhështor. Për kujtimi Allahut na bën dobi ne, dhe haresa Allahut na dëmton po vetë ne. Tema radhës, ndoshta e fundit për sot, që mos i lodhim. Kejfe jebda el atis, si fillon personi që të shtin. Për cilën Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, se kur ai të shtinte dhe falenderonte Allahun normalisht,
i thonin yarhamuk Allah, dhe i thonte yarhamun Allahu wa iyyakum o yaghfiru lana wa lakum, Allahu na mëshiroft ne dhe ju, na falt ne dhe ju, na falt ne dhe ju. Pra kjo është nga mënyrat e kthimit të sahabit, nga sahabi të personit i cili bën dua për të, që thot yarhamuk Allah. Për të ndër Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu se ka thënë, kur dikush na ju të shtin në të thot alhamdulillahi rabbil alamin, në të thot alhamdulillahi rabbil alamin, dërsa tjetri t'ja kthej, pra i që e dëgjon, duke thënë yarhamuk Allah, Allahu të mëshiroft, dërsa i t'i thot, pra personi që të shtiu dhe falendore Allah, yaghfirullahu li o lakum, yaghfirullahu li o lakum, Allahu më falët mua dhe ty, Allahu më falët mua dhe ty. Për cilët nga Iyas bin Salaman, nga baba i ti, se ka thët një person të shtiu në prezencë të profetit alayhi salatu wassalam, dhe profeti alayhi salam i tha yarhamuk Allah, Allahu të mëshiroft. Më pas të shtiu një tjetër, dhe më pas ai të shtiu një të shtim tjetër i njëti, dhe profeti alayhi salam tha hadha mazkum, ky është me ruf apo me grip. Pra këtu bëhet fjalë si do të jetë edhe një nga temat vijuese, kur të shtimat pasojnë njëra tjetrën. Por si që vjetë, në këta ditë përmendet se ky personët të shtimën e dytë, në të shtimën e dytë, që për, si pas tekstit, profeti a.s. nuk bëri dua për të, për tha, hadha me srum, pra që nuk ligjësohet më për sëritja e duas. Por vjen të kërë si që ta marim nga Burera, se kjo është pas herës së tretë. Pas herës së tretë, atëherë nuk një gjësohet më, nuk është më detyrim që t'i përgjigjesh me dua. Dërsa, nëse është të shtimat i është për sebep, shtaktohet nga sëmundja, ftohura që më të ketë, atëherë ajo që një gjësohet për të është, të lutesh që Allahu ta shëroj. Nëse pëlqyesh më, mustahab, si son dietarë që në një rast të tillë, të lutesh që Allahu subhanahu wa taala ta shëroj. Të lutim Allahun azza wa jall, na bëj neve falëndërues ndaj mirësive të tij, për kujtues të tyre. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.